përshëndetit të dashur nxënës. Shpresoj që të jeni mirë me shëndet dhe jeni bërgati për orën në matematikës. Për sëri me ju do të jem unë mësuesja Jehon. Sot, në orën në matematikës, një sija mësimore të cilën do të zhvillojmë është zbatimi numrave 3 shifrorë në probleme, libri Matematika 3, faqe 39. Si që dim, ne ditën e fillojmë një gjegjez. Gjegjeza që sot mësuesja ka caktuar për ju është Nga shiu të mbroj, në vapë hije të bëj, në plazh të shoqëroj, por kujdes nga era se mund të fluturoj. Të dashur nxënës, mendojmë pak për përgjigje në kësaj gjegjeze? Ju lumt është pikërisht ombrella ose qadra. Zbatimi numrave 3 shifrorë në probleme. Ushtrimi numër 1. Duke renditur numrat, zbulojmë një thënie popullore. Të dashur nxënës, po shohim një tabelë, në të cilën kemi të paraqitur disa numra 3 shifrorë. Gjithashtu, disa shkronja të mëdha të alfabetit. Detyrë për ne është që të radhisim numrat, të zbulojmë numrat të cilët fshehen pas shkronjave të alfabetit dhe në fund të zbulojmë një thënie popullore. A jeni gati të fillojmë nxënës? Vazhdojmë. Numri i parë në këtë tabel është numri 101. Pasardhës i numrit 101 është numri 102. Cili numër të dashur nxënës është pasardhës i numrit 102 dhe fshehet pas shkronjës ë të madhe të alfabetit? Numri 103. Ju lumt. Po pas numrit 103 është numri 104. Pas ardhës i numrit 104 është numri 105. Pas ardhës i numrit 105 është numri 106. Pastaj 107, 108, 109 shkojmë tek shkronja E e madhe e alfabetit. Të dashur nxënës, cili numër fshehet pas kësaj shkronje? Numri 110, ju lumt. Vazhdojmë tutje, kemi numri 111. Pasardhës i numrit 111 është numri 112. Pasardhës i numrit 112 është numri 113. Vlerën e cilit numër e ka shkronja më? 114, ju lumt. Po pasardhës i numrit 114 është numri 115. Pastaj 116. Vlerën e cilit numër e ka shkronja r e madhe alfabetit? 117, ju lumt. Pastaj kemi numrin 118. 119, 120. Vazhdojmë. 121, 122, 123, 124, 125. Erdhëm të kshkronja ë e madhe e alfabetit. Vlerën e cilit numër ka kjo shkronjë? 126, ju lumt. Po pasardhës i numrit 126 është numri 127. Vazhdojmë tutje duke shtuar nga 1. 128, 129, 130. 131. Kemi shkronjën M që ka vlerën 132. Pasardhës i numrit 132, numri 133. Vazhdojmë vargun duke shtuar nga 1. 134, 135, 136, 137, 138. Shkojmë tek shkronja A. Në këtë rast, ka vlerën 139. Po pasardhës i numrit 139 është numri 140. Vazhdojmë. E kemi shkronjën E,
Cili numër fshehet këto? Numri 141. Po pasardhës i numrit 141 është numri 142. Shkronja A ka vlerën 143. Pastaj kemi numrin 144, 145, 146. Kemi shkronjën D që ka vlerën 147. Pasardhës i numrit 147 është numri 148. Pastaj kemi numrin 149, 150. Vazhdojmë vargun duke shtuar nga 1. 151, 152, 153, 154, 155, 156. Shkojmë tek shkronja E e madhe alfabetit. Në kjo shkronjë ka vlerën 157. Vazhdojmë pastaj 158, 159, 160. Vazhdojmë vargun duke shtuar nga 1. 161, 162, 163, shkronja M. Qëfar numri fshe? E fshe numri 164. Pastaj kemi numrin 165, 166, 167, 168, 169 dhe shkronja S ka vlerën 170. Ju lumt. Pastaj vazhdojmë vargun 171. Shkronja P ka vlerën 172. Pasardhës i numrit 172 është numri 173. Vazhdojmë vargun duke shtuar nga 1. 174, 175, 176, 177. Shkronja I ka vlerën 178. Pasardhës i numrit 178 është numri 179, 180. Shikojmë shkronjën se. Çfarë vlere ka shkronja S? E ka vlerën e numrit 181. Shkojmë duke shtuar nga 1. 182, 183, 184. Shkronja T. Çfarë vlere ka? 185. Ju lumt. Pastaj kemi numrin 186. Pasardhës i numrit 186 është numri 187, 188, 189, 190. Vazhdojmë vargun tutje, 191. Shkronja M ka vlerën 192. Pasardhës i numrit 192 është numri 193, 194, 195. Kemi përsëri shkronjën E të madhe të alfabetit, cilën vlerë ka tani? 196, ju lumt. Pasardhës i numrit 196 është numri 197. Pastaj numri 198. Shkronja I ka vlerën 199. Pasardhës është numri 200. Pra, nxënës në këtë tabel kemi paraqitur numrat nga numri 101 deri tek numri 200. Tani, detyrë për ne është që të zbulojmë thënien popullore. Shikojmë numri 192, cilën shkronjë ka? Ka shkronjën M, ju lumt. Shikojmë numri 103, cilën shkronjë ka? Shkronjën A. Shikojmë numri 132, cilën shkronjë ka? Shkronjën M. Numri 199, shkronjën I. Numri 117, shkronjën R. Numri 126, shkronjën A. Numri 114, shkronjën M.
Numrin 110 shkronjen E. Numrin 147 shkronjen D. Numrin 178 shkronjen I. Numrin 185 shkronjen T. Numrin 139 ka shkronjen A. Vazhdojmë tutje numrin 181 ka shkronjen S. Numri 141 ka shkronjen E. Numri 164 ka shkronjen M. Numri 157 ka shkronjen E. Numri 172 ka shkronjen P. Numri 143 ka shkronjen A. Numri 170 ka shkronjen S. Numri 196 ka shkronjen A. Tani të dashur nxënës, e lexojmë së bashku thënien popullore: Më mirë me ditë se me pas. Ju lumt. Detyrë për ju të dashur nxënës është që të reflektoni për këtë thënie popullore dhe të shkruani disa fjali në fletore. Të dashur nxënës, mësuesja shpreson që gjatë radhitjes së numrave në tabelë dhe zbulimit të thënies popullore, ju jeni kënaqur dhe keni mësuar. Si detyrë, u mbetet që të reflektoni për thënien popullore. Gjithashtu, ushtrimi numër 2 duhet ngjyrosur në libër. Detyra të dërgohen tek mësuesja përkatës së klasës. Unë ju përshëndes duke uruar shëndet dhe suksese. Miru takofshim.